Banorët e njësisë 9 në kryeqytet do të marrin shërbimet e bashkisë së Tiranës në mjedise të reja. Kryebashkiaku Erjon Veliaj inspektoi punimet për ndërtimin e godinës së dëmtuar nga tërmeti, e njohur si 7 katshi në bulevardin Zogu i Parë, e cila për shumë vite ka qenë e zënë nga partitë e vogla politike. Një mënyrë për të marrë një imobiliare ku ka shkuar vlera 2-3000 euro metër katror është të hapje një parti dhe të kërkojë bashkisë zyrë. Kjo është një praktikë që u ndërpren nga administrata jonë. Ndërtesa e re do t'i kthehet totalisht publikut, do t'jetë një miks mes bashkisë Tiranës dhe shërbimeve të njësisë nën. Veliaj siguroi se projekti i ri do t'i qëndrojë besnik godinës së projektuar nga arkitekti Max Velo. Bashkia e Tiranës është ka qenë mbrojtësja numër 1 e atyre që kanë qenë realisht monumente kulture. Do të rrim besnik edhe në këtë rindërtim të 7 katshit. Me dy katë shtesë që do të jenë le të themi metalike dhe për të ruajtur idenë e projektit original me fasadën e brinjzuar dhe xhamin nga pas siç e ka konceptuar dhe projektuar i madhi Max Velo. Kryebashkiaku tha se sot Tirana është një qytet kozmopolitan që po jeton ditët e saj më të mira. Tregu i ndërtimit edhe nevoja për staf është bërë jashtëzakonshme. Bashkia e Tiranës sigurisht është kontribusi kryesor, duke qenë se ka zona të mëdha në rindërtim, siç është zona e kombinatit datë 5 maj, shumë shpejt do të kemi dhe shortet e reja për banorët e fundit që futen në këto zona. Veliaj përsëriti se fal investimeve të bashkisë në kryeqytet është rritur vlera e pronës, e i kërkoi bashkëpunimin e banorëve të kryeqytetit për të vijuar me projektet transformuese.